Çfarë do bësh për fushatën i bë? 23 qershori është një gara elektorale që i ka të gjithë përbërësit e një dramë të vërtetë që gazetarët e preferojnë. Është e djathta, kërkon një mandat të tretë, e majta kërkon të vinë në pushtet. Përplasja e kartës Shqipërisë së zhvilluar dhe e rilindjes. Përplasja idesh, platformash, programesh, mund do të pyes pyetje drejt për drejta dhe kur ata do të përpiqen ti evitojnë në pyetjes. Është sondazhi i për marketing, çfarë mendojnë shqiptarët për zgjedhjen e 23 qershorit, për kë preferojnë të votojnë më së shumti. Juve ju mbetet na ndiqni të hënën, të martën, të enjtën, të premten në të ndaj zgjedhje. E hënë, e martë, e injte, e premte. Ora 21, tonight zgjedhje në Ora News.